Како што веќе и спомна председателот Ковачевски. Но така ми не сотомнон визуам планете артшме дhe премтимет пър të сред ангажоеми. Пун të vazhdueshme për një këshill të pavarur, operativ dhe efektiv midis qeverisë dhe shoqërisë civile. Përparimi i sistemit për financim shtetëror të shoqatave civile. Kyçjen e organizatave civile në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian përmes miratimit të modelit për pjesëmarrje të shoqërisë civile në procesin e negociatave aderuese me Bashkimin Evropian dhe avancimin e modelit për zgjedhjen e përfaqësuesve në sektorët e grupeve të punës për fondet IPA.